Përshëndetje gjithve, atëherë sot do ju tregoj edhe transfertën tashmë të përfunduar nga CEX-i tek accounti jon LeoPay. Por si gjithmonë, para se të fillojmë, mos harroni që të bëheni subscribe, po ashtu ndisni edhe post notification këtë këmbanën e vogël këtu, në mënyrë që të merrni njoftimet kur unë gjej një video të re, dhe po ashtu mos harroni që të bëni like dhe share videove, sepse do më ndihmonte jashtëmasje. Dhe si gjithmonë, mos harroni që tashmë në kanalin tim, po shkoni tek playlista, do gjeni video ose grupime video shprilista me video të caktuara, dhe kështu që ju nuk keni nevojë që të shkoni të kërkoni në gjithë videot e mia për gjetur video që ju duhet, po mund shkoni tek playlista dhe të kërkoni videon që ju duhet shumë më thjesht duke kërkuar atë, duke patur atë të grupuar. Dhe patjetër që në këto grupime ose playlista do gjeni edhe video në lidhje me LeoPay. Atëherë, po të shkojmë tek accounti im LeoPay, tashmë mund shikoni që balanca ime ka shkuar në 148.91 euro, dhe po të shikoni këtu, kemi pagesën e parë që është bërë me 26 korik nga Kraken, 29.91, dhe po të shikoni këtu, kemi pagesën që bëm videon e kaluar nga CEX.io tek accounti im LeoPay. Gjëja më e bukur që është tek kjo transfertër, sepse po të shikoni orën këtu 37, ora 16:32 kanë ardhur parat në accountin tim LeoPay, dhe po të shkojmë tek accounti im CEX, tërheqja nga CEX-i është bërë në të njëjtën ditë në orën 8:52. Domethënë në më pak se 8 orë kanë ardhur parat nga CEX-i tek accounti jon LeoPay. Që do thotë transferta është shumë më e shpejtë, dhe ky është një lajm shumë i mirë, dhe siç ju kam thënë që nga fillimi i kësaj seri videosh, që kjo është arsyeja pse unë vendosa të hap një account LeoPay, sepse edhe ne vendet që nuk bëjmë pjesë tek SEPA agreement, ose më saktë bankat tona nuk bëjmë pjesë tek SEPA agreement, nëpërmjet LeoPay ne kemi mundësi që të përfitojmë nga kjo lloj llogari bankare. Dhe tashmë me LeoPay ne kemi këtë mundësi, dhe siç e shikoni mund të bëjmë transferta shumë të shpejta, në më pak se 8 orë mund t'i kemi parat tona në accountin ton. Dhe po ashtu kostoja e këtyre transfertave është shumë e ulët, kështu që kjo është një gjë shumë e mirë që na ndihmon shumë, sidomos ne që bëjmë pjesë në botën e kriptomonedhave, pasi duke qenë se kjo gjë është një gjë shumë e re, dhe ne vendet si Shqipëria, Kosova, Maqedonia, vendet Ballkani në përgjithësi, por edhe vendet tjera, jemi goxha të limituar në lidhje me tërheqjen e parave nga kriptot në akauntet tona, por qoftë edhe cash, pasi ajo ndoshta na intereson më shumë. Atëherë LeoPay na jep këtë mundësi, dhe siç e shohim tashmë, por na krijojnë çdo ditë më shumë mundësi. Atëherë vërtetuam që nga Kraken është mundur që të bëjmë një transfer të tillë nëse keni account të Kraken, por edhe nga CEX-i nëse keni tek CEX-i, por edhe nga të dyja nëse keni, mund të shfrytëzoni këtë doni. Patjetër që do provoj edhe faqe të tjera, ndoshta do provoj Bitstamp-in, ndoshta edhe një tjetër, të shohim më vonë. Dhe kaq, domethënë këtë doja t'u tregoj që tashmë ka funksionuar, duhet ta dini që edhe nga CEX-i funksionon. Nëse nuk keni një llogari në CEX, do e gjeni linkun në përshkrimin e videos, dhe nëse të përdorni linkun tim, edhe mua më jepni një dorë të vogël, pse jo? Edhe kështu ndihmojmë njëri tjetrin drejt kësaj rruge. Dhe një lajm tjetër që mund t'ju them është se pak para se të filloj videon mora një telefonat nga posta ime, nga posta e qytetit, ku më njoftuan që më ka ardhur një pako, dhe vetëmja pako që unë pres janë kartat e debitit Visa që kam porositur të LeoPay, dhe shpresoj që të jenë këto, pasi në fakt kam bërë dhe një porosi tjetër, por ajo është shumë e largët, kështu që nuk besoj të jetë ajo. Kështu që me 99.9% do jenë kartat, kështu që do bëj edhe një video tjetër ku do ju tregoj për kartat. Nëse do jenë ato, do ja tregoj fizikisht, dhe patjetër do ju tregoj se si edhe ti aktivizoni ato. Po ashtu më lejoni që t'u tregoj edhe application mobile, do më thonë si që kam thënë LeoPay ka edhe një app për telefonin ton. Dhe si që shikoni, kjo është appi, mund futeni me fingerprint sensor nëse keni telefonin të tillë, dhe futeni direkt, nuk keni nevojë as për password e tjerë e tjerë. Dhe si që shikoni, balanca ime është 148.91, dhe si që shikoni, 2 transakcionet, 99 euro nga CEX-i dhe 29.91 nga Krakenit, të cilat i kemi bërë më përpara. Okej, dhe praktikisht kjo ishte për sot. Shumë faleminderit që më keni ndjekur dhe që më ndiqni, dhe si që më pas largohemi, mos harroni që të bëni subscribe, like dhe share videove, dhe dëgjohemi në videon tjetër shumë shpejt. Ciao, ciao.